Rrakataka për fëmijët. Edhe dy pyetjet e fundit, o Klajdi. Të ndajnë nga 1999 euro. Që ja rëp tashin krat 1990 euro, se kishin morë. Karamela. Karamela. Pyetja e fundit. Mendou mirë. Pyetja e fundit. Si e më zanë pyetjen e fundit? Inshallah do Zoti e zenë. Fol me coca, ke hëngër bukë, fol. Byzylyk. Bryz, pa se byzylyk një, jo, se s'quhet kësa thejnë, sy tjetër, sa thej herë tjetër. Ta ka thënë vetëm për më plotësuar tan se s'di çka më thënë për Zotin tani, e thot byzylyk. E ka thënë byzylykun, thuj diçka tjetër. Nuk e di për Zotin. Për të. Po të Klajt një gjë vetë, thuj e vla Klajt, plotësoj vetë të fundit edhe. Se janë të pret njerëz për më hap kutin. Çakmak? Ja për Zotin e Klajt, prafsha Zotin më Klajt djali me gjithë qef do ta fitosh e parësi, a kupton se vërtet ke asyshit. Atëherë njerëz 15 mundësi ja dham Klajdit, a kupton? Për respekt, mos u bani xheloza demek se pse i dhat Klajdit e 15 mundësi, a kupton? Jo, Ja ma dha dhe qift me nërë familje, nuk ma dhe mu, ma dhe qift, ta kërku si qift. Dëgjoj pak o Klajt, se çift e kanë edhe këto, më tregoj të vërtetën, ta kam bërë ti që gjën se çift e Okej, kanë. më shokë, orë ti, se mund t'ja jap gjë sekond, zgjidh atë me që ne hapëm si loj, a u kupton zgjidhe një qift tim, çdo natë. Tre pyetje, njëri, tre pyetje tjetri e kanë o Klajt. A kupton, prandaj të thaj o Okej, Klajt. daj një çifti një sekond. Zgjidhe ti një çift sa po janë të lidhur, a kupton, ose sa po janë njohje, ose sa janë të fijum, a kupton, zgjidhe ti jap këtë mundësi më nërë familje. Okej, je këtë më rregullova, unë tani më duhet të njerëz për me hap kutin, edhe për me qenë transparent me këtë njerëzit tonë, për me pasë se çfarë kena më kutin. Pastaj ishte dënim o shok, a kupton ti se ke bërë me tjerëve dënime. Okej, vlla, je më rregull, unë a mbajtë dënimin. Ha pra, Shnet. Tani njerëz duhet me hap kutin, e kupton? Këtë ta E, shohim kena në pas që do telefonata dalim. të shumta, nuk e keni gjetë, ka qenë krejt e thjesht, për Zotin e madh ka qenë krejt e thjesht e njerëz, e kupton? Kjo që kam futur në kutit, atëherë njerëz shikoni, nesër në darkë, në orën 9 darkë se jam prap live. Prita kësi kamerë, një shive që është. Nesër sa është e Nuk se kam shtunë, kësi kamerë, po rritë se kam kësi kamerë mrapa. nesër sa është e shtunë do rrim edhe një orë ma tepër, se dielën keni pushim. Edhe do ketë ma shumë lek nesër në darkë. Atëherë, sonte është 1999 euro, nuk e gjetë. Tani do të hapim kotin. Nesër do jetë ma me shumë lek. Edhe do rrim edhe një orë ma të gjatë nesër, do rrim deri në orën 12 me orën e Shqipërisë. Atëherë hapim kotin, gjithmonë vjen keq që nuk fitut, për Zotin e madh më vjen shumë keq. Bani follow i herë që nuk shkejt gjithë, edhe hapim kotin. Po e, fëlloj tune dhe hapi kuti, thash. Atëherë, Shive e me. shikon, e shikon A një grup. duket ajo? A që do e nxjerr ton. Atëherë, Ah. kjo është ka pak bësh. Atëherë, Rëpa the fushe ti, ma e ka thanë fushe kjo më shok. O Nik, ha bas. rëp të ka shkryt fushe ke prit, a ka shkryt fushe me? O Klajt, Ai, ku- tashi, mos ke nevojë me asgjë të Klajt, tashi leni këto se i të fol me Nikën. Jo, prit tash, ja, se ka shkryt fushe, ja. Vashë, Kjo ishte, biku, yes. nas, gur, Po nuk e ka thënë vëlla, po le tani. Po. Jo, se ka, se po se thanë. Ba, ishe të thanë fushe unë, më vrav, zoti ishe të thanë fushe unë. Për atë zote. A kuptohet e njerëz, këtë ta kisha fot në kotit. Ba, qa tersi me pasha Allah. Ka thënë një i shkreti, ja kupton? Rul për qelin, fuq qelin, a kupton? Po kjo është A gjënë me, për zoti që ti thënë fushe ta njerë. A të thash ti fushe njerë. Njerëz për zotin nuk Ba, keni. qa tersi më vren. E kuptot. Për zotin. O Klajt janë i kanë nga marr 1000 vetëm më vëlla në telefon edhe. O, më nërë familje, tani që të thënë pasha Allah në fushe. Po me pa thënë o shoku jam kishë fitu. Që? Me pas thënë, për pasha zotin i të që i thash, për këtë zotë e thash mente mia njëherë, për atë zotë sa fushe, pas e ndryshova. Ik, ik, se na fiksove. Pasha zotin ta shkrujta, kur ishte me. Kjo është loja të njerëz, a kupton? Pasha Unë zotin jam ta rregull. shkrujta kur ishte me, tha nuk me pesë me sën, thot. E ka thënë dhe tjeti këtu është fushë, se kam pa mesazhin. E. Okej. Hik, hik, ciao, hik, Ciao. vazhdo lojën. Ciao. Ua, qa bëhet, mram hupa qato lek nga banditi. Sot të hupa nga mente e mia. Ua. Në rëpë që është e thanë, më i për zotin. e. Ti kishe marrë, se kishe bo një dhuratë, kishe pre bilet. Ba. Ba, qa tersi më shok. S'ka, nisi, nisi historia me ters që ditën e parë, s'po të kishe nisë me ishte 1900 vjet do ishim bashkë. Ba, qa na bënë më i për zotin, o usër. Marë. Kush na ka hy? Ka plagos mami jot. Ma zu kokën kesh mamit mi cep dire atje në plagosi. A ti që i lekët banditi, po jo mër dhas mi ka qu banditi lekët më shok, shpërndaj në live pak banditit më birë. Të drejtë të pranoj. I sot ki, si si po si, si si po si bo flokët kjo. Që ke bo flokët që shto më? O, milet! Isha kisha blloku zërin edhe po flisja me vete. Aha. Ah. Në që bunet e. Hish që bënë? Që kam bëmë ti ujë? A je mirë? Mirë, po ti. Hajtë rafi tekle, a të lume të nime? Ha? Jo, unë s'luj me dënime. Okej, hajtë të rafi tek loj. Si jo, klajt mirë. Jo, tani u futa se nuk konë që ma qove ti ftesën që nuk ta pranova në fillim dola. Edhe u futa prapë, Okej. më thanë tani se jam futur. Hajde. Hajde njerëz bëni pak me tre pikshat, mos e lini se muri Klajdi. Bëni like o njerëz, që të bo sonde që shtu në live më shë, ka si njëri sonde në live. Hajde, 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 hajde. Rrugë për Angli, po hekra por se na keni ficu me këtë rrugë për Angli më shok. Shkërdhefsha Anglinë mbyll se na ka shpif Anglia, ke frikë dalish rrugë për Angli. Hajde me tre pikshat o njerëz, hajde, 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 hajde. Hajde. Hajde se pas e kemi më vetë. Banditi ka fol në live me ato kishën që të kanë hedha citin dhe të ka shajt me rëp shtëpie thot. S'ka gjë më në çaj kush do çuna, dëgjoni për burridat mu, në të më shajnë të gjithë. A kupton? Po të gjithë dënjoni të më shajnë, unë jam djali i dobët. Nuk mor dot hak, nuk i bëj dot për keq. Unë jam njeri që më zot ke marrë frymë. E kuptoni ka gjë? Është shumë e thjeshtë, mos e më thoni mu pra si dhe gjë. Më doshi me net me mu, rrini. S'doni me net, shkoni ka ato të janë të fortë. Unë s'jam i fortë. Unë e kam la maru forcën, e kam maru të gjithë gjërat. Unë tani jam vetëm për paqe, pilaf, i do për raki, 500 lek në xhep të shtëpia. Nuk jam ma unë për kështu gjënash. Që kanë Akoma nuk më kanë ardhë gjërat nga.